Në Republikën e Maqedonisë ndim për ballafaqimin me pasojat nga moti i keq në rajonin e Shkupit dhe të Tetovës. Deri tani kanë ofruar disa shtete mike. Të parët ofruan ndim shtetet nga fqinësia e gjërë si Shqipëria, Kosova, Bullgaria, Bosnia dhe Hercegovina, Serbia, Turqia dhe Kroacia, ndërsa oferta për ndim ende është duke arritur, informojnë nga Ministria e Punëve të Jashtme. Qeveria shqiptare do të ndihmojë Maqedoninë që është përfshirë nga moti i keq dhe përmbytjet me një fond paraprak prej 100.000 eurosh. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati në një prononcim të hënën për mediat, tha se fondi prej 100.000 eurosh do të shkojë për lehtësimin e dëmeve të shkaktuara për fqinjet të Maqedonisë dhe bashkombasit tan me banim në Shkup dhe Tetov. Krye diplomati theksoi se qeveria shqiptare po ndjek me vëmendje situatën e krijuar në vendin fqinj dhe është gati për çdo lloj ndihme tjetër për menaxhimin e krizës krahas këtij fondi. Momentalisht bëhet fjalë për specifikimin e nevojave konkrete të Republikës së Maqedonisë në ballafaqimin me gjendjen e jashtëzakonshme që do të kërkohet edhe zyrtarisht ndihmë ndërkombëtare, theksojnë nga Ministria për Punë të Jashtme. Republika e Maqedonisë qëron nga Ministria për Punë të Jashtme u ikindi në përfshi nga katastrofa më e madhe natyrore në 10 dekadat e fundit. Në vërshimet në Shkup jetën e humbën 21 persona dhe mbi 70 janë të lënduar. Forcat e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe RM-s së bashku me kryqin e kuq të Republikës së Maqedonisë dhe qytetarët vullnetare ndejnë në terren dhe punojnë në pastrimin e terrenit. Njëkohësisht, kanë filluar me aksionet të numërta humanitare për familjet e dëmtuara, cintojnë nga Ministria për Punë të Jashtme.